Oj gru. Hala bre s'janë çu këta. Jo vëllai ti njeri, edhe unë jam tuj pa. Dreka u bo, ato hala në gjumë. I, gjynah bre. Gjynah bre, duhet me i ardhë bre. Ku, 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 ku. I, Ramazan. Këto hala në gjumë. Të, bre. E, qa me keqja njeri. He. Trishtim kur çohen dyja t'hunë qikaq çune. Ku, ku, qa po m'dhimen ata djem. Fare e pist bre, po kanë ranë be n'derë neve këta bre. Ama edhe djemtë e tonë, viqa, sikur mos me pas bre si... Pë, bre. Po çka kanë më bo njeri, edhe ata tash kanë fmi se, mos meno s'e kanë lehtë as ata. He, disa kice e loçkë. Shuj, shuj se po të nin, shuj bre se edhe ti po më bën nervoz kur po fol qështu. Nuk shuj. Se po të nin edhe masi. Nuk shuj. Tana të mirat i kam, edhe hala kajnë më qesë.